Nën moton të bashkuar në diversitet, Qendra Informimit të Bashkimit Evropian Shkodër dhe organizata Gruaja te Gruaja organizuan pas ditën e së martës një aktivitet në sheshin para bashkisë Shkodër. Aktiviteti kishte në fokus identifikimin dhe format e bullizmit si dhe mënyrat për të përballuar ato duke nxitur respektin për të drejtat e njeriut. Duke përdorur karrigën si koncept të lidhës me shkollën, të rinj të shkollave të qytetit të Shkodrës prezantuan perceptimin e tyre për to. Drejtuesja e Qendrës së Informimit të Bashkimit Evropian në Shkodër, Shehiada Piraniqi, foli për fenomenin e bullizmit në shoqërinë tonë dhe në shkolla. Bullizmi në fakt është një fenomen, një dukuri që gjithë e kemi prezent, është vjen në formën e ngacmimit psikologjik apo fizik nga persona të cilat kanë forcë më të madhe ndaj të palëve të tjera. Por ideja është që bullizmi në fakt duke ndodhur në shkolla shkakton dëmë tek fëmijët, si psikologjike, po ashtu dhe dëmë të cilat janë të ndikueshme edhe në shoqërinë tonë. Dhe jo pa qëllim sot, të rinjtë e shkollave të qytetit, të shmërndarë në kënde të ndryshme të qytetit, do vinë me simbolin e karriges, e cila simbolizon pushtet dhe përgjithsisht edhe dhunë përmes abuzimit me pushtetin, ku do të tregojnë se si problematikat në shkolla janë një dukuri, një fenomen i cili shkakton probleme në jetën e tyre të përditshme. Përmes edukimit jo formal, mënyrë e njohur mësimin në programin Erasmus Plus, të gjithë së bashku mësuan se si vlerat njerëzore vijnë në rrezik përmes bullizmit dhe intolerancës dhe ndërvepruan me njëri tjetrin të tejkalojnë paragjykimet për shokët dhe shoqet e shkollës.